Shqipëris, askush nuk e di, askush nuk e di. Kështu që edhe unë, me qënëse një deputeti Parti Socialiste dje më drejtua si nën, edhe unë si nën, e si zonjë ndje keqardhje maksimale për këdo punojnë shteti që është përfshirë. E i kam kërkuar kujdo vetëm diçka, unë kam frikë nga ligji. Nuk jam juriste, po unë kam frikë nga ligji. Kushdo që hedh firmë duhet ketë frikë nga ligji. I kam kërkuar çdo punojnës dhe zyrtari shteti bashkëpuno me drejtsinë se nuk e ke fajnë ti. Thuaj, kusht ka detyruar ta hedhësh atë firmë? Kusht ka detyruar dalësh në zyrë ditën e diel? Jam firmosur në ditën e diel dokumentat e shtetit. Kusht ka detyruar të dalësh ditën e diel atë firmosësh? Trego ministrin, trego sekretarin e përgjithshëm, trego, denonco korrupsionin. Unë besoj kësaj afere duhet i shkojmë në fund pa frikë. Duhet i shkojmë në fund me integritet, me kurajo, ashtu si që kemi bërë për 6 vite. E këtë ka për ta bërë vetëm Partia Demokratike, ashtu si që ka bërë pas një kompromis. Nuk mi intimidon askush. Sot e pashë, dje, në faktu e mbyllëm natën mbrë me u gdhim sot mëgjes me sul me gjithë forcave politike, e gjithë forcave jo politike në treg. Askush as në komplekson, as në intimidon, thjesht në japim vetëm forcë, po bëjmë gjën e mirë, po bëjmë gjën e duhur, po shkelim aty ku duhet, se kanë frikë, prandaj sulmojnë, se kanë frikë, prandaj flasin. Për gjithë zonjat në qeveri e për gjithë ato zonja që janë parlament, kur nuk e kam bërë, në kaq pak eksperiencë politike sa kam që të flasë për dikë me një mesazh, kur se kam bërë, mos u përdorni, mos u përdorni, mos abuzoni, mos u përdorni se jeni zonja, pak integritet, tregoni pak vendosmëri, pak individualitet, tregoni drejtë që e mori se zonjat në politikë nuk janë kot për numër, po tregoni se janë me të vërtetë atje se kanë integritet. Në qoftë se e dini që ka një aferë korruptive, flisni edhe ju aq pak sa dini, flisni. I bëj një thirrje të gjithë atyre që kanë për dëshmuar në ditët vijim, po njëkohësisht atyre